demokracia disa tjerë, dhe këtu ju mund të keni një rol shumë aktiv si organizata të bashkëpunoni, qoftë me KQZ-n, po qoftë me ne, me autoritetet qeveritare, po dhe unë, pavarësisht mbylljes së reformës zgjedhore, unë do të shpresoj të jem aktiv që kjo gjë të shkojë me sukses siç duhet dhe do të kem ndonjë rolin tim në mënyrë që ky proces të bëhet hap pas hapi, së pari duke u regjistruar dhe të fillojnë të hedhin votën ata njerëz që vërtet janë regjistruar. Po kemi parasysh që këtu kemi të bëjmë me një proces gjatë. Nuk është kollaqi për një 1 milion e cash shqiptar që jetojnë jashtë vendit, automatikisht do hedhin votën e tyre në këto zgjedhje. Është e pamundur. Unë thash sikur të fillojmë dhe me një numër të pakët, a më e rëndësishme është që vendosim parimin dhe fillon dhe sistemi kolaudohet. Në fund fundit e drejta e votës tashmë është e garantuar e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit dhe ata vetë më vonë do të jenë shumë aktiv dhe do të shikojnë që vota e tyre ka vlerë dhe nga zgjedhje në zgjedhje unë shpresoj që numri i tyre të shtohet. Po ky proces do integritet. Prandaj thash regjistri, infrastruktura ka rëndësi. Imagjinoni sikur ky proces në kontekstin e nxehtë politik shqiptar të molepse. Më fal që po flas shumë, po në Shqipëri çdo gjë e mirë kur njerëz pal nuk i pëlqen rezultati, fillon dhe hedh enzim procesin. Ndryshe do të hapet një diskutim që siç ka ndodhur në vende të tjera që fillojnë në vend diskutim votën e emigrantëve. Të apo të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit. Këtë duhet ta lejojmë, prandaj më mirë ta bëjmë me kujdes, në mënyrë shumë të integruar, me integritet si proces, në mënyrë që këtë drejt ta gëzojmë për shumë e shumë kohë. Ndryshe kam frikë se po politizua shumë problemi. Dhe nëse ka akuza dhe ky proces nuk funksionon siç duhet, kam frikë që do të hapet edhe ky debat që mund mos ta pëlqej pasaj, as juve, as neve. Me këtë për merak e kisha. Por që një ta mbyll, është sankcionuar në ligj, procedurat janë sankcionuara, parimet e procedurave janë sankcionuara në ligj dhe parimet e integritetit të votës së shtetit shqiptar me banimin e shtetit janë sankcionuara në ligj. Çdo gjë tjetër nga pikpamja logjistike, procedurale, i është lënë Komisionit Qendror Zgjedhje dhe për mendimin tim ajo është rruga. Faleminderit.